Në Lajme do të ndiqni ka nisur sot në Gjirokastër astrusi në të gjithë Shqipërinë aksioni kundër abuzimeve me ujin e pishëm. Aksioni në qarkun e Gjirokastrës do të monitorohet nga një deleguar nga qeveria. Orët 90 minutëshe ka nisur të zbatohen edhe në Gjirokastër dhe shihen pozitivisht nga mësuesit dhe nxënësit. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Të nderuar teleshikuesi, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Nisi sot në Gjirokastër aksioni kundër abuzimeve me ujin e pishëm, ku task forca e ngritur zbriti në teren për të verifikuar entet shtetërore dhe ato private. Aksioni kundër abuzimeve me ujin e pishëm nisi mëngjesin e një Shkurtit edhe në Gjirokastër si në të gjithë Shqipërinë. Në sit nga task forca e ngritur do të kalojnë të gjitha entet shtetërore dhe entet private për pajisjen e tyre me kontrata, verifikimin e matësave, si dhe verifikimit detyrimeve ndër vite. Sipas drejtorit të ndërmarrjes së ujësillësit në Gjirokastër, Bashkim Tola, verifikimi në terren do të ndiqet hap pas hapi dhe askush nuk do të tolerohet dhe po sipas tij, për çdo palishmëri të evidentuar, do të merren masat sipas ligjit. Sot në ditën e parë të aksionit, fokusi kryesor i ujësisë kanalizimeve do të jetë zbatimi i detyrave të task forcës që është ndërtuar, së pari për entet shtetërore dhe entet private. Në udhëzimin e fundit të ditës së djeshme që ka patur takimi i kryeministit me kryetarët e bashkive, në të ditë të sotme do të fillojmë verifikimin me entet shtetërore, pajisjen e tyre me kontrata, funksionimin e masave në ta, dhe ndërkohë do të vazhdojmë edhe me entet private, verifikimin e listave të bizneseve të cilët janë pa kontrata, dhe verifikimin e tyre në terren, me proces verbal të veçantë për secilin ent shtetëror dhe privat që ka problemet dhe që duhet të ndiqet sipas udhëzimeve që kemi marrë për këtë fazë të dytë të aksionit. Numri i bizneseve të cilët janë pa kontratë është një numër i reduktuar, entet shtetërore përsëri është një numër shumë i vogël të cilët janë pjesa tjetër janë në procedurë, kanë aplikuar dhe janë në procedurë dhe nuk kanë përfunduar. Bëhet fjalë për ambulanca, bëhet fjalë për ndërsa në totalin e tyre edhe entet shtetërore dhe entet private janë plotësuar me kontrata dhe me masa. Me këto subjekte së pari e drejta e furnizimit me ujë kalon në titull ekzekutiv dhe shkelja e kësaj të drejte të ujësisë kanalizimeve kalon në titull ekzekutiv në pas urdhrit të kryeministit dhe e dyta është ndërprerja e furnizimit me ujë. Presupozohet që task forca e cila do të bëjë procedurale përkatëse, do të ndiqen procedurat, do të kalojnë tekës juridike dhe do të vazhdohet më tej. Në bashkërendim me aksionerin, me kryetarin e bashkisë dhe me prefektin i cili është drejtues në qark i kësaj procedure. Aksioni do të jetë mbështetur edhe nga policia bashkiake dhe nga policia e rendit. Kemi në dispozicion të policisë bashkiake dhe të policisë e rendit. Nga ana tjetër kemi edhe agjentët e degës tatim taksave në pranë bashkisë, për të funksionuar në grup, për të bërë evidentimin në total të bizneseve dhe për të punuar më tej dhe për të përgatitur situatën për familjarët për të cilët shtyr 28 ditë dhe doja të bëja thirrje te familjarëve që të mos i lënë për në ditët e fundit për arsye se problematikat me familjarët janë më të shumta dhe për të lehtësuar punën e tyre edhe punën e ujësisë kanalizimeve dhe task forcës ngritur në këtë fazë të aksionit. Ka patur një numër i konsiderueshëm familjarësh kanë lidhur marrëveshjen ose kontratën me ujësisë kanalizimeve dhe pjesa e debitorëve, një pjesë e debitorëve janë paraqitur pranë drejtorisë tregtare dhe kanë lidhur akt marrëveshje për shlyerje graduale të këtyre debive që kanë në vit.
Dobija e akumuluar që prej vitit 2008 deri në 2017 vetëm për Bashkinë e Gjirokastës është 1 miliard lekë. Pjesa më e madhe e debitorëve i përket familjarëve, në masën 64%, ndërsa nuk përjashtohen nga ky borxh dhe institucionet shtetërore e biznese private. Sipas urdhrit të kryeministrit, familjarët kanë ende 1 muaj kohë për të lidhur kontratat me yjellës kanalizimet e për të shlyer të gjitha detyrimet ndaj këtij institucioni. Do të ngelemi sërish tek e njëjta temë. Aksioni në qarkun e Gjirokastrës do të monitorohet nga një i deleguar nga kryeqyteti, i cili për 3 muaj rresht do të raportojë problemet nga qarku i Gjirokastrës. Grupi i punës që do të monitorojë do të vijojë aksionin kundër abuzimeve me ujin e pishëm është gati nga prefektura e Gjirokastrës. Ministria e Linjës ka deleguar për 3 muaj në Gjirokastër Andi Bakën, i cili do të raportojë për zhvillimin, problematikat dhe arritjet e këtij aksioni në qarkun Gjirokastër. Andi, duke nisur që nga dita e sotme, aksioni do të vazhdojë me institucionet shtetërore dhe me bizneset. Për abonentët familjarë është lënë edhe 1 muaj kohë që ato të shkojnë vetë që të bëjnë formalizohen. Dhe këto 3 muaj, shkurt, mars, prill, do jenë vetëm aksioni do përqendrohet vetëm me institucionet shtetërore dhe me bizneset, me ato private. Tani si fillim unë desha thoya që akullkoja këtu ka një rol vetëm monitorim vlerësim të aksionit, sepse në teren aksioni do ndiqet nga bashkitë dhe nga ndërmarrjet e ujësillësave, do ketë kontrolle të vazhdueshme, do ngrihet më vonë edhe një task force që do jetë e pavarur, do jetë direkt task force që do ngrihet nga kryeministria, pra do varet direkt do drejtohet nga kryeministri. Besoj që vullneti i kryeministrit është shumë i qartë për reformën e ujit dhe besoj që ka vend për diskutime në kuptimin që kjo është një gjë për të bërë dhe duhet bëhet në mënyrën më të mirë. Edhe ne jemi këtu për ta realizuar këtë sipas porosive, sipas afateve që janë vënë. Tani besoj që të gjithë janë në dieni se çfarë do bëhet, se si do vazhdohet, se si do procedohet në teren. Siç e thamë që do vazhdohet me ndërhyrjet, si fillim me lidhjet e palishme, dhe këto lidhjet e palishme do mundohen që të shmangen. Do është urdhër që nuk duhet të ekzistojnë më lidhjet e palishme në rrjetin e ujësjellësit. Do ngrihen disa grupe, siç e dini, për hedhjen e të dhënave në sistem. Janë disa proces verbale që unë i kam këtu, që ju dërguar edhe bashkive dhe drejtorive të ujësjellësit. Dhe këto proces verbale që do mbahen aty në teren sipas punës që do bëhen, mbasi të plotësohen, do hidhen në një sistem që është ngritur nga agjencia jonë, që është një website që është uj.aksion.al. Dhe çdo ndërmarrje ka aksesin e vet në këtë portal ku do raportojnë të dhënat. Tash të gjithë njerëzit që do merren me hedhjen e të dhënave, duhet të kenë parasysh 2 gjëra, që hedhja e të dhënave duhet bëhet në kohë reale dhe informacioni të jetë i saktë, sepse vërtetësia e informacionit do të monitorohet, do të kontrollohet dhe nëse informacioni është i rrem, besoj që është shumë e qartë që edhe ata që hedhin informacion të rrem do shkojnë për ndjerje penale. Teksa kërkoi angazhimin maksimal të gjithë grupit të punës, prefekti Astrid Aliaj bëri me dije se ky aksion nuk ka kthim pas deri në arritjen e rezultateve të kërkuara. Tashmë do të njiheni të gjithë me urdhë prefektit ngritur grupi i punës për monitorimin dhe koordinimin e zbatimit të aksionit në sektorin e prodhimit me ujë. Në këtë grup bëjnë pjesë përfaqësues nga të gjitha institucionet që janë pjesë e këtij aksioni. Për të realizuar këtë është ky grup. Siç e shikoni, është i shtrirë në të gjitha prefekturët, në gjitha bashkitë, prandaj do të kërkoja edhe një herë vëmendjen në lidhje me këtë dhe zbatueshmërinë është korrekt në lidhje me këtë urdhër.
Aksioni që nisi sot do të vijojë në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë për 3 muaj. Pas kontrolleve në institucione shtetërore dhe biznese, aksioni do të përqendrohet tek abonentët familjar. Orët 90 minutëshe ka nisur të zbatohen edhe në Gjirokastër dhe shihen pozitivisht nga mësuese prindër, pasi sipas tyre do të lehtësohen nxënësit. Nëse kjo nismë dështon, Ministria Nikolla duhet të japë dorëheqje. Nisma e Ministrisë së Arsimit 3 lëndë në 6 orë është pritur mirë nga mësuesit e sistemit nëntëvjeçar në qytetin e Gurë të Gjirokastras. Me kamerën tonë jemi ndalur në një prej shkollave të qytetit në atë nëntëvjeçare Anton Zaku Çajupi. Procesi mësimor sot në këtë shkollë nisi normalisht si çdo ditë tjetër, teksa mësuesit kanë theksuar si zbatimi i kësaj reforme nuk do të ndikojë negativisht tek nxënësit, pasi sipas tyre vetë fëmijët do të lehtësohen nga çantat e rënda dhe do të kenë mundësinë që të punojnë më shumë në shkollë në lëndet e përcaktuara. Të dy mësuesit Manjola Alite Sinani e sistemit fillor dhe Brunila Makashi e sistemit nëntëvjeçar kanë thënë ndër të tjera se dhe prindërit janë njohur me këtë nismë dhe kanë pritur mjaft mirë atë. Është bërë ne brenda një dite kemi 3 lëndë dhe lëndët janë bërë 2 orëshe. Nuk kalohet 3 lëndëshi. Fëmijët bëjnë 45 minuta, në çdo 45 minuta kanë një 5 minutë pushim, pastaj përsëri 45 minuta, për shembull kanë 2 orë gjuhë shqipe në ditë, ose 2 orë gjuhë shqipe matematik, pastaj 2 orë të tjera dhe 2 orë të tjera, do me thënë, janë vetëm 3 lëndë. Kjo është shumë e mirë, nuk është e sikletshme nga ana e fëmijëve, është shumë e mirë kjo nis nga ana e Ministrisë së Arsimit, sepse çlirohen fëmijët nga librat që ju kanë shtrëmbëruar kurrizin. Tani fëmijët do të marrin vetëm pak libra dhe pak fletore dhe unë nuk mendoj se ky është një problem për fëmijët, do jetë një stres për fëmijët, do jetë një stërmundim për fëmijët, është shumë e realizueshme, kështu mendoj. Po, me prindërit kanë biseduar, nuk janë treguar fare skeptik, ata kanë thënë që në qoftë se ju mendoni që kjo realizohet edhe të gjithë kemi menduar si staf, si mësues në mbar Shqipërinë, sepse kjo nuk është vendosur vetëm ne, kjo është vendosur në mënyrë të përgjithshme me të gjithë mësuesit të Shqipërisë, më shumë për çlirimin e fëmijëve nga ana e rëndesës së çantës dhe nuk i bën absolutisht asnjë tjetër procesit mësimor. Procesi mësimor do të zhvillohet siç është zhvilluar. Absolutisht asnjë më shumë. Prindrit janë dakord. Prindrit janë dakord sepse ata me njerë sa e morën vesh tanë shqyqyr do shlirojnë fëmijët nga çantat. Dhe lidhur me procesin mësimor, do të zgjati gjuha shqipe 2 orë. Ne në klasën e parë kemi 2 orë abetare, njëra pas tjetrës. Kështu do të vazhdoj gjuha shqipe 2 orë, matematika 2 orë, dyturia 2 orë, të cilat do ndërthure dhe do realizohen nga mësuesi për mos të bërë të vështira, për të bërë të kapshme, për të realizuar dhe për të marrë njohurit sa më mirë nga fëmijët. Nuk mendoj se kjo do jetë një vështirësi nga ana e mësim dhënjes dhe mësim nxënjes nga ana e fëmijëve. Unë them se kjo është një lehtësi për fëmijët, për librat, kurse për procesin e mësimit nuk cënohet procesi i mësimit. Besoj që është pritur mirë nga nxënësit, sepse në radhë të parë atyre ju zvoglohet ngarkesa ditore, nga 6 lëndë apo 7 lëndë që bënin çdo ditë, tani do të bëjnë 3 lëndë. Dhe për mësuesit, pavarësisht që është një risi, them që është pritur mirë, sepse edhe për mësuesit një orë mësimore që nga 45 bëhet në 2 të tilla, besoj që do të jetë më mirë. Ndërkohë nga ana tjetër prindrit janë njohur me këtë praktikë, si e kanë pritur vetë? Po, prindrit janë njohur me këtë praktikë dhe prindrit janë shprehur se është më mirë kështu, sepse fëmijët ngarkohen më pak, sepse dhe çantat e tyre nuk do të jenë më kaq të rënda për t'i prur dhe për t'i shpur përsëri në shtëpi. Prindrit e kanë pritur mjaft mirë. Mendojnë se është pozitive dhe në të mirë të fëmijëve të tyre. Po, ose ato do të vazhdojnë të bëhen një herë në javë, si orë teke, dhe një variant i dytë është që ato të bëhen një herë në 2 javë, duke u grumbulluar një javë të mos bëjnë dhe një javë të bëjnë 2 orë kimi, për shembull, një javë tek, një javë çift. Këto janë 2 versionet që ne mund të realizojmë.
Por teksa Ministri e Arsimit Lindita Nikola bëri publike këtë nismë, me skepticizëm janë shprehur sociologët, të cilët kanë thënë se përqendrimi i fëmijëve për 90 minuta është thuajse pamundur, ndërsa me aq rezerva për dështimin e kësaj iniciative janë shprehur edhe deputetët e përfaqësues të opozitës. Por si do të vijojë procesi mësimor dhe çfarë do të ndodhë me nxënësit, këmbetet për tu parë, pasi në rast se kjo reformë në arsim dështon, atëherë Ministri i Arsimit duhet të jap dorëheqjen, pasi kështu ka deklaruar. Me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota, na njohim minutat në vijim. Një tjetër pengesë shtohet kalvarit të negociatave mes Londrës dhe Brukselit. Kryeministra britanike Theresa May tha se qytetarët evropianë që mbrin Britaninë gjatë periudhës së tranzicionit post-Brexit nuk do të krijojnë të drejta të njëjta me ata që kanë mbritur më herët. Deklarata e kryeministres May vjen nga Pekini, ku kryetaria e qeverisë britanike është angazhuar për një tur diplomatik për të hapur rrugën për raportin në kolosin aziatik pas daljes nga Bashkimi Evropian. Sipas Bruksel, në periudhën e tranzicionit që llogarit nga 29 marsi 2019 deri në 31 dhjetor 2020 duhet turatu status Q, që përfshin lirinë e lëvizjes të gjithë të drejta për qytetarët evropianë që shkojnë në Britani gjatë kohe, por sipas mediat cituar nga gazeta The Guardian, për ata që kanë ardhur më vonë mund të kenë më pak përfitime, si për shembull qasjet kufizuar për shërbimet sociale, por detyrim për nxjerrje leje pune dhe regjistrim në mbritje. Me në vizon se duhet të ketë patjetër ndryshim mes atyre që kanë ardhur më herë dhe atyre që vijnë kur e dinë që Britania po largohet nga BE-ja. Një nga pikat e pa negociueshme të BE-s janë të drejta qytetare që nuk duhet të ndryshojnë pavarësisht Brexit. E Brukseli priste pikërisht këtë nga Londra, por duket se kryeministja May ka ndryshuar njanshmërisht qendrimin e saj duke hapur rrugën e përplasjeve të reja me BE-n. Presidenti amerikan Donald Trump do të publikojë një memo konvertuese republikan ku pretendoi se brenda FBI-s ekzistojnë paragjykime kundër Trumpit. Këtë bëri të ditur shefi kabinet John Kelly gjatë një interviste për Fox News. Do të publikojnë shumë shpejt të gjithë botat mund ta shohë. Ishin fjalët e Kellyt. Komisioni i Inteligjencës në dhomën përfaqësues votoi këtë javë për publikimin e memos së klasifikuar pavarësisht kundërshtive të Byroës Federale të Hetimit. Demokratët shohin atë si një përpjekje për të diskredituar hetimet e FBI-s lidhur me bashkëpunimin e mundshëm të ekipit të Trump me Rusin gjatë fushës presidenciale. Në një deklaratë radhë publike FBI-u shpreh thellësisht se shqetësuar mbi saksinë e dokumenti duke pohuar se kishte pasur shumë pak kohë në dispozicion për ta shqyrtuar atë. Kreu i shtëpisë së bardhë ka kohë që deri në fundjavë të vendosë nëse do të deklasifikojë informacionin për ta vënë në dispozicion të publikut. Republikanë Kongres, të cilët e kanë shqyrtuar dokument për 4 faqe, pretendojnë se ai dëshmon se për departamenti i drejtësisë kishte shfrytzuar një program survejimi për shënjestruar në mënyrë të padrejtë një pjesëtar të fushatës së Trumpit. Politikani katalan Sanrati Charles Puigdemont duket se ka pas një moment dyshimi ku i shkruante i ndihmësit e tij mesazhe të cilat thuhet se mori fund Madridi ka fituar. Mesazhet private u transmetuan në televizion spanjoll, por pavarësisht kësaj shërbëtori katalan thotë se ai nuk është dorëzuar. Ai po thonë se kishte pas një moment dyshimi për këmbgulje, se ne do të vazhdojmë. Puigdemont ndodhet në Belgjik që pas parës pavarësisht së rajonit që çojnë akuzë për tradhti dhe mosbindje. Shpallë pavarësisht pasoi me referendumin e shumë debatuar që Spanja e shpallë të palishëm. Puigdemont do të merret pjesë në një shfaqje në qytetin Belg Leuven, por një ndihmësit i ndali dhe kamera që ndodheshin pas tij fiksoi mesazhet e Puigdemont. Pamditë e fundit Katalunjës republikane plani Madrid duket se ka fituar, shkruan ai. Duke reaguar pas publikimit të këtyre mesazheve, Puigdemont akuzon televizionin se kishte shkelur privatësinë e tij dhe tha se vazhdonte se ishte presidenti i Katalunjës. Unë jam njëri dhe ka momente që kam dyshime, unë jam dhe president dhe nuk do të ndalem. Ne do të vazhdojmë të ecim përpara, shkruaj ai në Twitter. Shkrirja e ndikimit të Kinës ka shkaktuar shqetësim serioz në Washington, por ndikimi i saj duket se është më i madh nga sa mendohej, ka arritur të prek dhe vetë Selinë e Shenjtë. Vatikani detyruar të mbrojë pretendimet e kardinalit të lartë në Hong Kong, Joseph Zen, që akuzon se po shitet te Pekini. Kisha katolike thotë se Zen është duke detyruar për shkopët e saj të tërhiqen për favorizuar për të përzgjedhur qeverisë kineze. Pa e përmendur kardinalin në emër, Vatikani përpoq të i hedhë poshtë kritika ndaj politikës së tij kundrejt Kinës, duke theksuar se ato ushqejnë për shtjellim dhe polemika. Joseph Zen shkruaj në profilin e tij në Facebook se delegacioni i Vatikanit ka kërkuar një peshkoptë që dorë nga posti me qëllim që t'i japet vendit person që do të zvendësohet, i cili gëzon mbështetjen e Pekinit. Ai sqaron se në fillim të muajit kishte udhëtuar vetë drejt Romës dhe kishte ngritur personalisht këtë shqetësim në një takim me Papa Franceskun. Në përgjigje, Selisë së Shenjtë thuhet se ati i Shenjtë është në kontakt të vazhduar me bashkëpunëtorët e tij për çështjet kineze dhe ai konsideron befasuese për të ardhur keq persona brenda kishës pretendojnë të kundërtën. Kina ka ndërprer marrëdhënie diplomatike me Vatikanin në vitin 1951, por raportet në kohët e fundit tregojnë se dyja janë sot shumë pranë një ide historike mbi përzgjedhjen e peshkopëve për gati 10 milion katolik të vendit komunist. Në Kinga aktualisht rreth 100 peshkop të këtij besimi. Rikthehemi me informacionet në vend. Ekipi i luftëtarit ka humbur me rezultatin 3-0 përballë Laçit në ndeshjen e vlefshme për Kupën e Shqipërisë. Në transfertën kundër Laçit, takimi i vlefshëm për Kupën e Shqipërisë, luftëtari është mundur thellë nga vendasit me rezultatin e pastër 3-0, ku autori një prej golave ishte edhe Reginaldo, që sezonin e kaluar mbronte ngjyrat e fanellës bluzi. Loja ka nisur shpejt për laçanët, të cilët që në harkun e 45 minutave të para mbyllën llogarit me Gjirokastritët, duke kaluar 2 herë në avantazh me anë të Ansinikës në
minutën e 23 dhe Reginaldos në minutën e 31, ndërsa goli 3 do të vinte në minutën e 79 nga Qaçi. Pavarësisht vendësimeve të kryer nga tekniku Hasan Lika, lojtar Gjirokastrit nuk mundën të gjenin dot rrugën e rjetës, çka do të lindte të hapur takimin e kthimit. Përpara kësaj përballje, dy trajnerët e ekipeve kishin deklaruar se të kushtonin vëmendje maksimale kësaj përballje duke vlerësuar si kompeticion, por që në fund ishin largjant ata që triumfuan dhe morën suksesin përballë tifozëve të tyre, që me sa duket tani janë vetëm një harp larg kualifikimit. Ndeshja e radhës për luftëtarin dhe sfida ndaj lushnjës së cila mund të barazonte me Teutën 2-2 në shtëpi, e kësaj të fund ndaj konsiderohet si një përballje e vështirë, por mjaft e rëndësishme për pozitat e luftarit, nëse do të mund të fitojë, pasi jo vetëm do t'i largohet dhe më tepër skuadrave që ka pasi Vllaznia dhe Teutës, por do të vazhdonte të kryente presion ndaj ekipeve të cilët luftojnë për një vend në Kupat e Europës. Grafika në një me parashikimin e motit për 3 ditët në vijim. Gjirokastër.com, dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokastër.com. Dhe jemi gjithmonë më pranë. Ka qenë gjithçka e përgatitur, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Plot Dekor.